Nga aktualiteti në Kosovë për të shkuar tek sporti. Federata Shqiptare e Futbolit është gjobitur nga Komisioni Etikës dhe Disiplinës në UEFA për shkak të incidenteve të shkaktuara nga tifozët shqiptar në ndeshjet Ukrainë-Shqipëri dhe Shqipëri-Gjeorgji. Bëhet fjalë për ndeshjet e luajtura respektivisht në datat 7 dhe 10 shtator të këtij viti. UEFA ka gjobitur federatën tonë me 18.000 euro për bllokimin e shkallëve të stadiumit Air Albania, si edhe me 4.750 euro të tjera për hedhjen e sendeve në fush, por edhe me 12.500 euro për fishkëllimin e himnit Gjeorgjan, si edhe 6.000 euro të tjera për pushtimin e fushës. Për gjitha këto pretendime të UEFA-s që ndrojnë apo jo, por gjithashtu edhe për këtë dëm, le të themi, një gjop e konsiderueshme për FSHF-n, do të kemë mundësi që të bashkëvizitoj me Ervin Bakun, gazetar sporti. Baku, të përshëndes, faleminderit që jemi ne. Përshëndetje Ilir, shkënaqësi gjithmonë. Nuk na erdhi mirë që morëm gjob. Nuk e di si e komenton këtë vendim të UEFA-s. UEFA vepron si thua, është stricte për rregullat e saj, po unë uroj që ashtu siç është treguar stricte të herë, të tregohet stricte edhe për ato flamujt, atë skandal të madh që u pa në Çeki, në Prag, ku një flamur shqiptar ishte kokë poshtë, dy flamujt e tjerë ishin me X, pra dhe ishte një flamur me hartën e Serbisë, Kosova brenda saj. Pra uroj që t'i jepet një dënim shëmbullor Federatës Çeke dhe vetë UEFA-s, që nuk duhet i linte ato për një pjesë të parë loje dhe më shumë. Ndërsa për këto vendimet, tifozët duhet kuptojnë i lirë që po kjo ndodhë në gjithë botën. A të duhet atoja, Baku? Ma e sa ke parë, këto janë gjëra që ndodhin në fakt, në çdo parandeshje, në mes ndeshje dhe në fund të ndeshjes. Ishin vërtet e egzageruara nga ana e kombëtarës shqiptare, tifozëve? Po jo, pra po, digjo, UEFA ka rregullat e veta dhe pastaj këto janë lekë, si thua, lekë qyllë, do të thoshim në sopë poplor, që është si ajo puna që, këto janë ato, si thua, avantajet ose disavantajet e lidhës direkte. Me që ti je me makinë dhe shirë, kur ti e parkon nga bim, a i polici që kalon aty dhe dhe gjopë është një lekë qyllë që i shkon në shtetit. Dhe UEFA pasurohet qëtë. Një të një që bën UEFA, bën Federata Shqiptare e Futbolit me stadiumet tonë. Dakor, e kuptoj. Gjopa pa tjetër, ashtu mund cilësohet, po a ka standardet dyfishta apo jo? Kjo është pyetja ime, duke qënë se kështu e nise fjallën tënde, apo jo? Kemi pare dhe pamje cilat mund të penalizoheshin. Dëgjoj, po pa tjetër, pra, unë uroj, por pritet të dali, nuk ka dalë akoma vendimi për ato flamujt, e kupton. Dhe unë thash, unë uroj që të merret një dënim shëmbullor, duke padur parasysh që kemi presidentin tonë Federatës Shqiptare të Futbollit, tani tashmë kemi dhe zëvendës president UEFA-s. Unë do doja që ai aty t'i binte me grusht tavolinës dhe të thoshte që, dëgjoj, kjo nuk duhet ndodhë jo me Shqipërinë, po me asnjë vend, e kupton. Sepse ato janë një, do më thënë, zëre se janë bërë X mbi çdo lojtar që luajti aty, e kupton? Ajo tregon që mos ekzistencën e një shteti që unë nuk njoh fare dhe janë të patolerueshme. Ato, ndërsa këto gjëra që ka ndodhur me ne dhe këto vendime janë karamele përpara asaj që pam ne në Prag, një turp i madh, një skandal i madh, përdosja